kam qenë një me Mermari në Korç. Mhm. Dhe do shkonim për një aktivitet, më duket për një ditëlindje në Mosgaboa. Po. Dhe ulemi te tavolina. Dhe tavolina që ishin edhe kjo që ishim Ermali, edhe këto që organizonin ditëlindjen, po ka qenë ditëlindje një fëmijë të vogël. Dhe ulën dhe ca njerëz të tjerë, domethënë kjo tavolina, po unë biles që ta rregulloj pak ose që ta them tamam eksakt, kam qenë unë këtu. Mhm. Ermali përballë meje. Erdhi këtu një zonjë, këtu më duket se ishte burri vet. Dhe këtu nuk e di. E ta themi tamam tani zonjë çfarë moshe pak a shumë. Po bëhet fjalë vite përpara, po themi diku 8-9 vite, mund të ketë qenë ajo në atë kohë për shembull, mund të ketë qenë 36-37. Nëse kur thua zonjë është 45 sipër. Jo, po e the, okay, se s'di të na përsaktoj me mosh, po nga që kishin fëmijë në një farë mënyrë, më kupton? Jo në një farë mënyrë, po kishin fëmijë. Dhe u bëri aty në tavolinë domethënë duke bërë muhabet dhe e shikoj domethënë që kjo më afrohet me karrike. Mhm. Edhe po fliste. Po fliste, edhe unë kisha si turpshëm normalisht, domethënë se s'po kuptoja gjë. Ec, biseda, o prap afrohet, prap njët me tavolinë, me karrike me mua. Po. Tak, me dorën këtu. Me dorën këtu dhe ishte u afru edhe pak, domethënë pak u ngjitëm ke karrika, por nuk është se po bëheshin skena. Po burri. Këtë do duhet të them. Burri sigurisht kishte besim shumë te bashkëshortëve. Çe s'duaj. Po po këtë gjë. Dhe më vjen Ermali. Pa. Më vjen Ermali nga ky krau këndi, ajo krau këndi se më dhe më thot në vesh. Po ngjan shumë keq. Bëj diçka. Kaq të mjafton besoj. Çfarë bëre ti? Sigurisht u largova. Ç'u mund bëja? Po burri, nuk tha gjë, nuk burri ishte si duket nga këto sistemet e naivitetit që nuk kuptonte dhe nuk e merrte vesh nga frynë era. Ka ditur ajo ku e ka hedhur grevin. Kaq. Kaq, le me.